ardhi momenti së vërtetës. Do provojmë produkte aziatike për herë të dytë. Po, dhe me që ju i pëlqeni shumë video tona me ushqim, ne ja ku jemi pra për të treguar gjëra të reja. Tani, nisim. Këtu kemi chipsa patatina me kalamar, me kalamar janë. Tani, provoje. Nga aroma, nuk do thaj që kanë aromë të mirë, ma do thaj që kanë një aromë të keqe, po nuk e di të shohim që jenë. Ha njerë. Mua më pëlqejnë. Edhe mua. 7 nga 10. Që ka pak spicy, nuk e ha dot. Këto t'i ha unë, më pëlqejnë. Këtu kemi patatina me limon. Patatina me limon. Janë shumë të mira. Me lajm, janë me lajm. Shumë të mira. Lën pak të shihet të ëmbël pasi i ha. Më pëlqen gjithmonë. Gjithmonë në fund, po. Gjithmonë sheqer në fund. Nisem me diçka shumë veçantë që është biskot me matcha. Me matcha ka përfunduar edhe të biskotat. Na hiqni matchat, ju lutem. Ka shumë kohë që matcha po futet në treg. Wow. Është okej, nuk do të sa e mirë. Unë vdes për biskota. Është okej. Që ka shia jetës, ja u sugjeroj ta blini. 5 nga 10. 10 nga 10. Unë dhe Ema kemi shumë shihet ndryshme në ushqim. Vazhdoj me mochi duhet jenë këto, po mochi me çokoladë? Me topë të çokoladë. Dhe me qumësht. Jo, nuk janë mochi, janë kështu si tip cookies të vogla. Me mango? Jo, moj, me çokoladë. O, zotë të mira. Sa e bukur. Nuk jam shumë fan se biskotave, po... I love biscuit. Biscuit, you love biscuit. Yeah. Bisi i montajit, we love you Bisi. Okej, do të jap një 5 nga 10. Sa të mira. Se dje që Ema ishte ka shumë fan se biskotave. Vdes për biskota. Marsh me... Këto vdes Kristiana për marshmallow. Po, këto jam me lule shtrydhe, tani. Nëse këto jam me lule shtrydhe, duhet kenë një aromë shumë të mirë lule shtrydhe, je? Kam? Jo. E të pakë? Me zërë për e hapë ndërkohë. Shpresoj të ketë shije. Që kanë shumë të buta, sfungjer. S'ka në i shije lule shtrydhe. Që kanë shumë si sfungjer më shumë. Po ashtu e marshmallow e ma. Jo, po, e shumë si ha shumë. Shiko, kjo brënda ka pak si, është pak juicy, po nuk ka shije. S'ka? Këtu kemi marshmallow të tjera që janë me kikirik. No, këto janë mochi. Mochi, okej. Mochi me peanut butter. Po kam protein këto, mos i nëndlerëso. Në qafsh. Po për zotin, e diti që peanut butter përdoret për palestër? Butësia dhe forma është shumë okej, tani. S'po e hap dot mi. Pëlqej? Po nuk shkon kjo peanut butter i dhe mochi, se di. Ja, kjo s'qe ka gja. Ndihet peanut butter shumë, po me këtë konsistencën e mochi nuk e di se sa. Nuk më pëlqej ka, as mua. Këtu kemi, si quhen këto? Shkopinj me pistakjo. Po. Ti hapim mirë. Ndërkohë pap një patatin që është me mjalt dhe me djath. Mjalt dhe djath. Kombinim shumë mirë. Kombinim shumë mirë, po. Thank you. Nuk ndihet shumë pistakjo. Më pëlqen shumë. Më mirë që nuk ndihet shumë, është si... Është shumë mirë. Aha. Djetë. Djetë. Ka një gjetë me hap. Shtype kështu bam. Jo, se na... A shtyp? A mi shtype? Qa gjeti? 1, 2, 3. Përbëj kështu. Edhe një! Bravo. Bravo. U derdhëm tej. Ska që? Dhe derdhëm po. Jo. Tham tot paktën. Si qymyr i djegur. Por s'ka shije. Që që ka kjo? E ki pasu ato që... 1 nga 10 është kjo. Kur asu të fergesa që piqet shumë. Nga, nuk më përqenj. Edhe një kemi që Kemi edhe një me kështu si tip... Të paketimet.
këto që kanë si tip wafers. Okej, më? Çokoladë. Po, duke që jam i fan të çokoladës, me sa kuptohet. Si që kuptoni qartë, por si ne ka bërë Ema, sepse këtu nuk ka asgjë spicy. Dhe Ema nuk e ha spicy, po çfarë që ata mund të dënohem kështu. Po tani, dikush nga shoqëria do mi toleroj, po si sa bukur paketime, kështu si diçka klase. Është me çokoladë. Nuk do thëja wow. Diçka si e zakonshme. Tani gjëja që më pëlqeu mua më shumë ishin këto chipsat me kallamar, e di jam shumë e çuditshme në shije, po më beson që janë shumë të mira. Këto që i mbolla këtej nuk ishin gjë. Mua më pëlqyen këto, shija ime personale ishin 10-10, edhe këto me matcha. Këto biskotat ishin my favorite. Nuk jam shumë fan se e të ëmbla vetë biskotat, po ja okay. Ishin my favorite, ja u sugjeroj. Nëse, ne po vazhdojmë të ham këto, ju vazhdoni na shihni dhe mos harroni të na bëni subscribe. Puq.